Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Radio Sot, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Monika Kryemadhi deklaron se çdo pagesë është bërë nga ana e saj dhe jo e Ilir Metës, duke hedhur poshtë akuzat e SPAK që çuan në prangosjen e kreut Partisë Liris. Sipas saj çdo gjë që po ndodh si akmarrje ndaj denoncimit të inceneratorëve. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha thotë se arrestimi me forcë ishte i pashmangshëm, pasi ish presidenti kundërshtoi forcat operacionale. Ish deputeti socialist Jurgis Çyrbja u la në arrest në Burg nga gjykata e posaçme. Ai akuzohet për bashkëpunim me eksponent të krimit në këmbim të votave. Nga dosja e SPAK mësohet se informacionet e siguruara përmes zyrtarëve endet pa identifikuar, duke shfrytzuar pozitën e tij si deputet u jepet grupeve kriminale, mes tyre Altin Hajrit. Prezidenti serb Aleksandar Vučić refuzon ftesën e presidentit Putin për të marrë pjesë në samitin e BRICS në Kazan, por thot se do dërgoj atje 4 ministra. A i cilëson si gënjeshtër famkeqe pretendimet se në Kosovë nuk kam institucione serbe, ndërsa thot se nëse do të njihnin pavarësin, do të hynin me njëherë në BE. Teksa zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara janë vetëm 2 javë larg, dy kandidatët kanë intensifikuar përpjekjet për të fituar shtetet e pavendosura. Trump e vuri teksin tek aftësia e Trump për të qenë president, ndërsa republikani pohoi se Zoti e kishte shpëtuar nga vdekja për një qëllim. Sipas sondazheve të fundit, Demokratia prin me 3%. Monika Kryemadhi foli për akuzat e ngritura nga SPAK ndaj saj dhe ish bashkëshortit Ilir Meta, të cilin e mbrojti publikisht, kur deklaroi se ai nuk ka paguar asgjë dhe gjithçka që lidhej me paratë kalonte përmes saj. Kryemadhi foli edhe për operacionet e saj të Metës dhe një prej fëmijëve që tha se nuk ishin të natyrës plastike, por rrezikonin jetën nëse nuk kryeshin. Që kur ka nisë ky proces, ka qenë një proces politik, i cili ka arë si rezultati denoncimit tim për inceneratorin e Elbasanit, të Fierit edhe të Tiranës. Në moshën 6 vjeç, fëmia im është operuar dhe mjekët i kanë thënë 1 javë nëse nuk bësh të ndërhyrja. Ka bërë dhe 2 operacionet të tjera, po përsëri, një në 2013, një në 2015, fillimi 2016, dhe një ka bërë para 1 vit e gjysmë që është hapë nga maja fytit deri në fund të barakut. Ka bërë dhe Ilir Meta një operacion shëndetësor në 2013, që nuk e ka paguar Ilir Meta, ka paguar unë kesh, dhe nuk e di Ilir Meta se sa ka kushtuar. Dhe për parantes, po ju them, për çdo gjë që flitet aty, Ilir Meta nuk ka paguar asnjëherë në jetë vet asnjë shishe ujë. Kam paguar unë çdo gjë dhe çdo transakcion në shkollat e fëmijëve të mi. Kam paguar unë çdo gjë dritat ujë. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilir Metës në bankë. Ilir Meta është marrë vetëm me politikë. Të më fali shumë Matilda Makoçi, Gregor Rama dhe Edi Rama. A e ka deklaruar Edi Rama operacionin e fëmisë vetë, kur e ka pas të smurë me kancer? Kush e ka paguar? Ku e ka bërë? Dhe si e ka bërë? A e ka hetuar SPAK-u këtë gjë? Nxjerr SPAK-u faturën 1800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim? Nxjerr SPAK-u faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thot si operacion? Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po të kisha bërë, do kisha turp, ta thoja. Kam bërë një mbajtje të vetes time si grua, si vajzë, si gjitha gratë edhe burrat shqiptar sot. Se po të shikosh më shumë i heqin vetë latçunat se sa gratësot. Sigurisht që dhe unë do merem politikisht me këtë gjës, se ligjë është do meren avokatët, dhe do të ndjek hap pas hapi të gjitha këto gjëra. Por vetëm duhet kënë të gjithë një gjë parasysh që Karma Izobiç, Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta, i kanë arritur gjitha gjërat vetë. As nuk kanë shitur trupin, as shpirtin dhe as mendjen, për të qenë gjelatët në dorë të një grupi mafios dhe kriminal. Kur e kanë kërkuar ata Ilir Metën dhe s'u ka vajtur në njëherë? Edhe pse i ka rënë qafë. Pavarësisht se kemi qëndrime të ndryshme për sa i përket komunikimit mediatik. Kur ju ka thënë Ilir Meta jo atyre? Pse kush është Ilir Meta që e rëmbejnë ato ashtu? Pastaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël. Dhe gjithë një themi. Komunikimi ime i Ilir Metën
për 7 muajsh zero? Ja. E su këtë dua, unë të vizitoj, nuk pranon ai. Ilimeta është gjeni politik. Ilimeta nuk bën gabime politike, dhe s'ka bërë asnjëherë. Ilimeta është trahtuar gjithmonë politikisht, nga bashkëpunëtorët e ti. Divorci nuk e kisha menduar në njëherë, jo atëm sinqerisht. Mund kisha krim pasioni me Ilirmetën, por divorc me Ilirmetën nuk e kam menduar kur. Unë e kam dashur Ilirmetën dhe e dua Ilirmetën. S'ka rëndësi se çfarë bën Ilirmeta. Ai është baba i fëmijëve të mi. Është njeriu që më ka bërë kjo që jam, por kur një gjë mbaron, mbaron. Nuk e mbam dot më zor. Ndoshta në një moshë të re mund ta vrisja vetëm për Ilirmetën si Romeo me Julietën, por tani e vras vetëm për fëmijët e mi. Avokati mbrojtës Genc Gjokutaj pas një takimi me Ilirmetën në ambientet e paraburgimit tha se SPAK nuk ka asnjë provë kundër klientit të tij. Gjithçka sipas tij bëhet për qëllime politike pas denoncimeve për korrupsionin e bërë nga qeveria. Takim rutinë me zotin Meta. Ju bëjmë dije që pas edhe leximit të vendimit nuk flitet për asnjë provë. Qëllimi i izolimit të tij është politik. Zoti Meta është pjesë e opozitës e cila sot është në një sulm të pa drejt, jo juridik, politik, por në përmjet instrumentave të agjensive disbatuse dhe të drejtësisë. Zero prova, shkaku izolimit Zotit Meta është, ju e dini, çështja e sovranitetit dhe të gjitha denoncimet që ka bërë për korrupsionin galopant të kësaj qeverie, që është sot në pushtet. Jeni njoftuar për seancën e radhës? Jo, deri në momentin që po flasim nuk ka njoftim. Ndoshta mbas ditës, ndoshta nesër do të jeni ndjeni, do mbetemi në kontakt. Pasur një porosi për Zoti Meta për mediat ka një porosi. Po. Ju inkurajon që të pasioni me transparencë të gjithë të proces, edhe te atyre që SPAK-u thot, sepse qëllimi për cilin Zoti Meta është izoluar me tekstin që është shkruar në vendim janë diametralisht kundër dhe nuk kanë të bëjnë me njëra tjetrin. Unë ju falenderoj. Lidhemi në këto momente me selinë e Partisë Liris, ku sekretari përgjithshëm Teddy Blushi ka një konferencë për shtyp me qendër arrestimin e Ilir Metës. Si pasoi rama formës, por si edhe pasoi të rënda dhe për gjithë procesin e vim. Unë po ju bëj publik faktin se ne shumë shpejt do të bëjmë edhe një kallëzim penal për kryerjen e gjitha këtyre veprimeve arbitrare, të cilat kur nuk do të amnistohen dhe që gjithmonë do të marrin dëshkimin e merituar. Për dhe para se t'ja kaloj fjalën Zotit Peca, duhet t'i bëj, kam dhe një palemërim publik për gjithë spionët e shërbimit informativ shtetëror dhe të SPAK-u sigurisht, që nga mbrëm deri sot po vërtiten si hiena rreth e rrotull Partisë së Lirisë, qëndroni larg. Qëndroni larg sa ko dine se as Altin Dumani nuk do e bëj dërman. Dhe sigurisht një tjetër parlamentim kam për Edi Ramën personalisht. Nëse Ilir Metës i ndodhë gjë brënda ambjenteve ku është izoluar, përgjësia do tjetë e ti personale. Jo vrim miu, po as vrim gjilpore nuk do gjej. As vrim gjilpore. Faleminderit, fjala për ju Zoti Peca, për të seruar dhe njëra të shfanë bote. Besoj e keni parë gjithë videon. Besor, e keni parë të gjithë videon se çfarë ndodhi aty në atë skenë krimi, atë akt terrorist që drejtonin armën ndaj nesh, që ishte një terror. Dhe nuk po kuptonim çfarë po ndodhte në atë momente. Ishte rrembim, ishte eliminim, apo çfarë ishte? Një terror ndaj presidentit Zotit Meta, një terror psikologjik ndaj me
dhe vetëm thonin do vini me mua, do vini me ne dhe mos folni fare. Dhe ne i tham, na jepni një urdhër, kush jeni ju? Do vini me ne dhe mos folni fare. Na nxorën me forcë nga makina, ashtu si edhe ju e keni parë gjithë, që është tmerrshme të nxirren një ish president dhe një president i partisë në atë mënyrë. Por momenti që unë daluam dhe unë nxorëm nga makina, më vuan prangat në duar dhe zoti Meta e shoqëruan tek makina bardhë mbrapa. Dhe madje nga pamjet që e keni parë kanë ushtruar dhe forcë dhe njëri nga ata policët e ka goditur. Nuk na kanë lejuar të bëjmë asnjë telefonat, as brenda të komisariatit. Kam kërkuar disa herë të njoftoj dhe familjen, sepse janë moshë madhore, vuajnë nga tensioni, kanë probleme, jemi njerëz mbi të gjitha, kemi familje, por ata nuk e kanë gjë njeriu. Nuk pyesnin, prisnin vetëm urdhën nga lartë. Jemi mbajtur kohë në komisariat, me pranga në duar, rreth 40 minuta. Dhe në ndanë me sotin me ta në dhomat ndryshme, nuk në lanë bashkë. Nuk kishim asë një mundësi komunikimi. Nuk kisha mundësi asë një telefonate. Asë më avokatin, asë më asë një. Vedëm sosh me prisni, prisni, prisni. Dhe kemi ne mbi 2 orë e gjysë aty, duke pritur kot, nuk vinte asnjë. As policia, as BKH-ja, asnjë, as prokuror. Sepse prisnin urdhra nga lart. Nuk kam që të më tjetër, besoj keni parë gjithë famin dhe keni parë çdo gjë. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Zoti Brushi, thatë pak më parë se do të depozitoni dhe një kallëzim penal. Do bëni një kallëzim penal në SPAK për SPAK-un, kundër SPAK-ut. Sa besim keni te kjo strukturë dhe apo do drejtoheni edhe në instanca ndërkombëtare, duke qenë se cituat pak më herët edhe Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut? E para, po. Po, vazhdoni, ndjes. E dyta, nesër është parashikuar të jetë seanca për Ilir Metën në orën 9:30 në SPAK. A do të bëj partia e Liris protesta simbolike duke qënë se ka cilësuar si arrestim politik atë që ndodhi një ditë më parë me Ilir Metën? Po. Do të bëjmë kallëzim penal sepse dokumentat ngelen e dashur Marsi. Dhe kallëzimet ngelen sepse unë jam i bindur që një ditë drejtësia do të shlirohet nga patronazhistët e Tiranës. Dhe ne kemi qenë një forcë politike dhe jemi dhe do të jemi një forcë që respekton institucionet dhe shtetin ligjor, sepse për këtë kemi bërë betejë të mëdha, presidenti Meta për këtë ka bërë betejë të mëdha dhe vazhdon të bëjë edhe aty ku sot ndodhet politikisht. Sa i përket pyetjes së dytë, a do të bëj Partia e Liris protesta, besoj përgjigjen e keni marrë prej kohësh. Ne jemi në aksion, por ne nuk bëjmë show. Ne do të bëjmë aksione të vërteta politike, jo show. Zoti Brushi, Mola Luko, Ora News. Kur thoni që do të bëni aksion të vërtet politik dhe jo show, çfarë kuptoni? Ishte sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Teddy Blushi dhe sekretari organizativ i kësaj partie Artemis Speca në konferencë për shtyp pas arrestimit i Ilir Metës. Ndërkohë kujtoi që ditën e nesërme do zhvillohet seanca në orën 9:30 për masën e sigurisë ndaj kreut të Partisë së Lirisë dhe po nesër në gjithë këtë kohë seanca do të jetë edhe për Monika Kryemallin, Piro Xhixhon dhe Emma Çokun. Ecim teme të tjera lajme, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha ka reaguar në rrjetet sociale për kritikat lidhur me mënyrën e shoqërimit të presidentit të Partisë së Lirisë Ilir Meta në drejtorinë e policisë së Tiranës. Hoxha thotë se policia e shtetit kur merr një urdhër arresti nuk mund ta lajmëroj, ftoj apo të koordinoj me personin ndaj cilit është dhënë urdhër vendimi dhe orën e ndalimit,
por ka për detyrë të arrestoj personin e kërkuar dhe pik. Hoxha thot se efektivet janë hasur në kundërshtimin e dhunshëm të ish-presidentit dhe janë detyruar të shoqërojnë me forcë, duke e konsideruar si një shije jo të mirë të skenës që u krijua. Ministri thekson se ndalimi nuk u bë nga policë të thjesht, por efektiv të forcës lëvizse operacionale, forcë e posaçme, trajnuar dhe specializuar për të ndjekur protokollet standarde sipas rastit. Ish deputeti socialist Jurgis Çyrbia u la në arrest në Burg nga gjykata e posaçme, ai akuzohet për bashkëpunim me eksponent të krimit në këmbim të votave. Nga dosja SPAK mësohet se informacionet e siguruara përmes zyrtarëve ende të pa identifikuar, duke shfrytzuar pozitën e tij si deputet, u jepej grupeve kriminale. Me shtyre Altin Hajrit, ndjekim Armand Bajrami. Gjykata e posaçme ka vendosur të lërë të pandryshuar masën e sigurisë arrest në Burg, caktuar më herët mungesë ndaj ish deputetit socialist Jurgis Çyrbia, por edhe personit të dytë të arrestuar për llogari të njëjtit hetim penal Ahmet Masha. Të dy këta persona do të vijojnë sipas gjyqtarit Erion Bani, gjyqtari i vetëm i trupës gjykuesi që shpalli të vendim, do të vijojnë të qëndrojnë në masën e sigurisë arrest në Burg, teksa do të hetohen për veprat penale të korrupsionit aktiv në zgjedhje, të tregimit të sekretit shtetëror, por njëkohësisht edhe të përkrahjes së autorit të krimit. Të dy personat e arrestuar në fazën e xhamt të sallës së gjyqit, Jurgis Çyrbia dhe Ahmet Masha, nuk kanë dhënë deklarime, por përmes avokatëve kanë mohuar akuzat dhe kanë pretenduar se nuk kanë qenë, të paktën deputeti Çyrbia përmes avokatit tij ka pretenduar se nuk ka qenë përdorues i platformës Sky ECC, çka përbën në fakt edhe provën kryesore të prokurorisë në këtë procedim penal, ku sipas strukturës posaçme SPAK përmes aplikacionit Sky ECC, në të cilin ka pasur llogari ish deputeti, kishte mbajtur kontakte me element botës krimit, me persona të cilët ishin në kërkim nga drejtësia dhe madje sipas SPAK i kishte ndihmuar ata duke i sinjalizuar për operacionet policore në zonën e Shijakut, por njëkohësisht edhe duke treguar në 7 raste informacione që konsideroheshin si sekret shtetëror, duke e përcjell palëve treta personave që ishin në kërkim informacione që ishin siguruar dhe ishte vënë dieni për shkak të funksionit të tij si deputet, por edhe informacione të dhëna nga funksionarë të tjerë shtetëror, të cilët ende nuk janë të identifikuar nga SPAK. Takimet në seli dhe komunikimet publike dhe private me ndërkombëtarët për Partinë Demokratike nuk mjaftojnë për të sensibilizuar për situatën në Shqipëri. Grupi parlamentar i PD-s ka vendosur që të udhëtojë vetë drejt Strasburgut për të zhvilluar takime në godinën e Parlamentit Evropian, por edhe për protestë simbolike përpara këtij institucioni. Durata Çupi, një prej deputetëve që do të udhëtojë drejt Strasburgut, tregon para dy CNN se çfarë do u thonë huajve për situatën në Shqipëri. Më shumë se 30 deputetë të Partisë Demokratike do të jenë këtë të mërkur në Strasburg, në Parlamentin Europian. Deputete Dhurata Çupi, e cila është pjesë e grupit që do të zhvillojë takimet me ndërkombëtarët, tregon pra dy CNN se çfarë shqetësimesh do të shprehë në Parlamentin Europian. Kemi konstatuar dhe kemi denoncuar në mënyrë të vazhdueshme si opozitë standardet e deformuara sa i takon procesit zgjedhor, mosbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, pra mungesën një shteti ligjor, kontrollin e gjitha pushteteve nga një individ siç është kryeministri, ka problematika pafund që ne do duhet ti diskutojmë dhe ti të sensibilizojmë opinionin ndërkombëtar. Demokratët përveç takimeve me zyrtarë të Parlamentit Evropian do të zhvillojnë dhe një protestë simbolike para kësaj godine, por deputetja e PD këtë aksion e quan fushatë sensibilizuese. Nuk ka protestë, por ka një fushat sensibilizimi. Grupi parlamentar ka qenë në mënyrë të vazhdueshme në kontakte me ndërkombëtarët, në diskutime me ndërkombëtarët, sensibilizimin e kësaj situate në Shqipëri, dhe këtë edhe në formë simbolike kemi vendosur ta zhvendosim pranë Parlamentit Europian si grup parlamentar. Por ky udhëtim drejt Strasburgut duket se nuk do të jetë i fundit për demokratët. Kontakte me ndërkombëtarët, fushat sensibilizimi me ndërkombëtarët, diskutime me ndërkombëtarët, shfaqjen e asaj çfarë ndodh në Shqipëri, do duhet ta dinë në detaje edhe ndërkombëtarët. Pas kthimit nga Parlamenti Evropian,
Demokratët do të nisin përgatitjet për protestën e 29 tetorit, e cila parashikohet të mbahet në qytetet kryesore me fokus paralizimin e qarkullimit. Si person... Presidenti Serb Aleksandar Vučić refuzon ftesën e presidentit Putin për të marrë pjesë në samitin e BRICS në Kazan, por thot se do të dërgojë atje 4 ministra. Ai cilëson si gënjeshtër famkeqe pretendimet se në Kosovë nuk ka më institucione serbe, ndërsa thot se nëse do të njihnin pavarësinë, do të hynin më njëherë në Bashkimin Evropian. Sankcionet kundër Rusisë nuk i vendos por në samitin e BRICS përmes së cilit Moska dhe Kina duan të tregojnë dominancë ndaj perëndimit. Vučić nuk do të marrë pjesë. Presidenti serb e bëri të ditur këtë gjë gjatë një interviste për radio televizionin publik të Serbisë mbrëmjen e së ënës. Një ditë pas telefonatës së zhvilluar me homologun Vladimir Putin, Vučić tha se për shkak të takimeve të rëndësishme me zyrtarë të tjerë, nuk mund të shkonte në Kazan, por se do të dërgonte atje një delegacion prej 4 ministrash. Unë e respektoj Putinin. I thash gjithashtu që edhe nëse nuk do të kishte takime me zyrtarë të tjerë, do ta kishte të vështirë të vija. Besoj se ai e kupton Serbinë, e cila është e vetmja që nuk i është bashkuar asnjë deklaratë kundër Rusisë. Vučić foli edhe për Kosovën duke i cilësuar si gënjeshtër famkeqe pretendimet se atje nuk ka institucione serbe. Institucionet më të rëndësishme të Republikës së Serbisë funksionojnë në tërë territorin e Kosovës. Përkatësisht institucionet shëndetësore dhe ato arsimore, thot Vučić, i cili shton se pavarësisht kësaj gjendja e njerëzve të tyre atje nuk është e mirë. Duke u referuar HSMAS-ës për hyrjen e kamionëve serb në Mërdar, Vučić pohon se gjermanët dhe SBA detyruan Kurtin të pranojë diçka sa për të thënë. Kamionët presin me ditë për të hyrë, denoncoi ai. Sa i përket integrimit evropian, Vučić tha se procesi nuk ka ngecur, por po ecën me ngadalë. Sa herë që mendoni se është për shkak të sundimit të ligjit, unë do të them nuk është. Nëse do ta pranonim pavarësinë e Kosovës dhe do të vendosim sanksione ndaj Rusisë, do të ishim anëtarë të BE-s nesër, më njëherë. Teksa zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara janë vetëm 2 javë larg, dy kandidatët kanë intensifikuar përpjekjet për të fituar shtetet e pavendosura. Trump e vuri theksin tek aftësia e tij për të qenë president, ndërsa republikani pohoi se Zoti e kishte shpëtuar nga vdekja për një qëllim. Sipas sondazheve të fundit, Demokratia prin me 3%. Kandidatja demokrate për presidencën Kamala Harris dhe rivali republikan Donald Trump përcollën mesazhe radikalisht të kundërta gjatë tubimeve elektorale në shtetet kyçe, teksa po përpiqen të fitojnë votuesit e pavendosur 2 javë para zgjedhjeve. Harris së bashku me ish ligjvënësen republikane Liz Cheney u përpoqën të bindnin gratë konservatore të periferisë në tre fush betejat të rëndësishme, Wisconsin, Pennsylvania dhe Michigan, se ish presidenti Trump përbënte kërcënim për të drejtat e abortit, sigurinë kombëtare dhe demokracinë. Ai është i papërshtatshëm për të qenë presidenti i këtij vendi të mirë dhe të nderuar. Nuk është e vështirë të kuptohet se bëhet gjithnjë e më i paqëndrueshëm. Por për këtë mos më dëgjoni mua. Dëgjoni ata që e njohin më mirë, njerëz që kanë punuar me të në shtëpinë e bardhë apo zyrën ovale. Nga ana e tij, Trump refuzon çdo nocion se ai është kërcënim për demokracinë, duke pretenduar se kërcënimi real janë demokratët. Teksa Harris e theksoi se ai nuk është i përshtatshëm për të udhëhequr, Trump foli për paaftësinë e administratës aktuale gjatë tubimeve të SH-s. Në Karolinën e Veriut u përpoq të fitonte votuesit kristian, të cilëve u tha se një dorë mbinatyrshme e kishte shpëtuar nga vdekja gjatë atentatit në Korik. Teksa kthehem pas në jetën time, e kuptoj se ishte dora e Zotit që më solli aty ku jam sot. Besimi im mori një kuptim të ri më 13 Korik në Butler të Pensilvanisë, kur përplasa në tokë nga ajo që duket të ishte një dorë mbinatyrshme. Dua të mendoj se Zoti më shpëtoi për një qëllim, për ta bërë vendin më të mrekullueshëm se kur më parë. Sipas një sondazhi të fundit të Reuters dhe Ipsos, Kamala Harris prin kundrejt Trump me 46% ndaj 43% të votave, ndërsa një pjesë e mirë e elektoratit mendojnë se vendi është në rrugën e gabuar.
Që ka zëndëruar ishte gjithçka për aty sot, ju kujtoj për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare aty.com. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim. We'll be right back.